Leo! Haide, haide! O, bas! Aie, Leo! Cu poscama că-i băte unde, ce știe? Ce cadoule, aile și le-aș ce știe? Amândule! N-am iem! Vă-l-o, haiem, Leo! Vă-l-o, Leo! Tu, gine-a mică, ești, Leo! Mă-n-ai tu sco! Cum ce-ai aia rău, nu-i tașcă, me pun un Ai din ce te pun, qka jem t'i punu në këse, se e niku më dërgu atina që mund dhët për stëropëll ma shumë për jashtë apë nëj. Valua i shka dush bur, stëropëll e le pak e grebe që i thojmë të në Gjermanie, kreti për nëj që i thojmë. Grebe mrejsh, din me qitë, kreti, fasadin e din, kreti qes. Bas kemi në reqë të dritarë, është të shparira kemi dritu më pasparit, po? Ka ka më shqifatit, më shqifat me... Shqifat i shka? Kime shqifat, kime shqifat? Më qitna shqifat, po bat? Po bat? Valoj po qenë di, pa ma hi. Tash, më nësh me avillu me të qyrën për që dhe më sa qysh din me përnu ti, edhe... Në të regjitha... Me ka ka zua e rani... Ti du komin tash s'kam kur gjon, zez, bur. E, qy... S'ki ku farli në rez? Hish, në zez, më kanë prun min herë, më kanë shu dhe qena. Që është të pëhinje pa dalë në Gjermani që është pa moj valohi. Po veç me t'i jeku në që të fjetën, a ki ku flenë, a ki... Ja, që e mirë që sjele se dhe të ma boj sara dhe me fjetë burë, a unë që është të herë anë ti. Po nesh me, moj me t'a bo një zgjede për banem. Po? Po, sa otin, nuk moj me t'a bo si kërta që i ka me letra. Ja, normal që është të shkën veç, dhe shta me të vetë, moj shpre... Mos po ti me flet, ku po flet pas dash lloj burse. Ti bën pa pasuri sa krohë ti ti merr çarapa se ti gjen ti. Valloj brac, edhe on e flet me 5-16. Po vahit është valloj. Valloj bubac. Edhe ti të kebrej na kombe. Valloj bac. Banja ti gjysh zgjidhje një vet, do të minej vet vetit ju se cili mi lo. Çarapa të juve, mi lo tesha të juve, rrobat të juve, të skokush na lon, të do të më punu, do të më punu vet për veten tonë, për punën, për tana. Të li farham shuri bur me flenjt me panë mësh di qysh me ma gjithi ma lirë për nëj në urë për kanë zëj veç mësh me ma boni qarë Valoj batë si kom zgjedhën e si kur ti se edhe tashti o së në kom zgjedhë ja orë dhe jenë të rëzumë për punë që dënë më punu që të punë që jo na po që ta e me orë kem në urë po sa për ma ba orë një ranë zëz Valoj batë gjashtere në gjashtere për mi gjashtere së mëj me të vo Mombre kanon kom punu valohi ki punu batë valoj po në zëzën unë së E po më vrau banë se në kejti ka mërgjësit. Jo në vrau sa pas ka me të pagu. Valoj basë një shëk, ka li pjone, në e vartë të vëri, më ka pas rëzu. Unë i kumë pas një mu pak një unë, ja këna unë vetë një kësia këndë radhim dhe këtë. A ma hitër valoj. Valoj po basë. Ja për atë punë, le mua se unë ushtarë kërëm ko këmë dhoni kësia jaran. Ja, të herë basë po puna, edhe na që ka i kam e kam një dhe vetë që kështë ka i jetë. Ja, jo koj, në unë në aty në që për vjerë a komve, në kësham ja shpritësa së dush për atë punë. Ja, shpritësa edhe puna, rrune e vetin që ka zhjimë. Ja, e di se me në aksident me sen ma shumë e hanë të si firë, sa në amur. E, po, që ata vë ta mëne. Rëshë, që dhe që gjeni mirë, që të kime djetë që bukë për një opërëm nga Që të dhe me flajtë nga? Edhe të redë vi, me t'i kohë vi një së Teri sa ta bojnë e zirë dhe në i sen Që bukë për një keni që të Mërë dvorë, që vopa Të turë që i mërë Bane, një që zirë dhe s'kam shumë e bojnë Një jam që shtë vetë i 5 i 6 të vjetë Që të pëllu me flajtë nga? Edhe të rekat me dorë Të me kohë vetë i gnoë që shbë të rekat me dorë Edhe bani laf, që me bota këti Valoj ko është prej pak edhe të nishtë për shmanë të ka? Po në zezi, pa për në ndishtë në parodina ka me qukë të a? Këtu s'ko me orë me nejtë parodina me pesi vje që shme në një për kështë të vëzë. Jini, me në nishtë i vësit të një këtu, në e tërë kini me orë me vjetë, me vjetë. Që të pëthu për flenë krejta? Që të kini me krejta dhe tre vjetë vinë që ashtë tre shumë që e ndë përnu me kushtë atë jetë atë bashkë të tjetë. Ku flenë ata tre vjetë? Që tu, në për shtërë bëlla, ti pak me më shumë në zemë që të kre vetë, asë në granë të kima mjetë. Ja që Tomas, që të shkru ma mund për e që Tomas ma mërë. Që tu ti flenë, asë në granë të kima mjetë që të, jesë të obin e kije, me jesë takë bërë në zirje. A një fëjë aty në që të obin e më spa zonë, se për me gjithë që s'jam përqysh. Ti flenë që të ata më vitë, zonë flenë këtë, s'pirit s'munësin. Kajta ta shka vinë edhe me letra shka janë që shtu kanë në tje, flenë. I se letë të si e në zesë, ki ku fa letra që partë të komendit. Ska më shumë e zbobat. Valoj shtirë për basë. Zgudzoj me rëzikuhu në më shumë, kam tje që i flenë e për po drumë, ti e ki këtës asë në gradë, ose ku më pasë pa mirë për e për më sforë e bilën këtë.
Që shtu e këmë mazë një këmë posë në. Njësë të vetë këta plejtë me dy me dy, me njësë. Allah hile. Allah hile, po. Asë më në qishë më morë, të në që bëbë, me më të tritë më njësë, po. Po, ma vëndë në shtë të bëjmë të shkarë, e për momentin do të me, qishtu me, se më në, ata tjetë ty me të morë, ata tjetë këmë i qëve. Bukën? Bukën që, ja bruna, bukën, bukën ja vizë dhe akşam. Ani pas, fa Qa me bo? Hajt, të rritë njera. Hajt, këtë një mirë, nëse ka në esem, me zdini me levizë, vërë. Anë, me dojnë me bërë. A po internet? Internet, ju, vëllë, pasin me dhe cko. Kosova? Ju, vëllë. Jëmë su për me fojnë me përbash të të nëtë. Shtikirën e kia, dy për me mush. Rrim ko? Rrim ko, shtikirën e ki që të kohët, që i ka në kulturë, që i ka në posë, ty mush, ato shtikirën, Moshe ti të më zdim që të shka se një kopi në zitë këtë. Që të dim një përshë për një e morë në zitë. S'kam shka baj. Asë pësë më erë nësë më përmërë. O kërë i basë. Sa me dojnë në eshtër po shtirë? Besë një ku më bjo mërë këtu. Kështë të pohoj ka? Besë basë, 100 km këna me bohu, dhe basë. Pak herët për besë? O basë, besë sa bohoj një ku më bjo. Shoferi që i grau kumbit, të në të së mojnë... Së pasaj hesh pra burë? Dhe dolloj pas shumë e bolë. Në të cëmë në kësë, në kur një e qërë i ka në shtot, i lo një sët, dini për një kofë, ka në lejt me orë të puma, jo pas të qërmoni është. Edhe të bëkë në drejt tjerë promë në e bërë, shka promë në djeni farë kuljashti. A ta bina unë në demë të gazumë? Ani, ani, në ta bëkë së që në rënjeri. O, shefu! O, hejo! Ku je? Se, se. Hajde bre, se. Ha? Më basë u rojë në se? Jo, bre. Po? A është mirë që shtë? Praf. E, mirë. Ka pak për cilë me këto mësë ma jek shumë. Po? Se, ma jek shumë dhe së rëpu në gëvanë. Se, dhe shta me dve, që ne fa ka dikon burë. Valla, oj, basë të s'ka, vishë nëse del dikon me në ka qyshë në kontinje. Ka po barë ki burë marua. Valla, oj, basë. Në kafet vreduna ka e marë në Austrijim gjypek në kanë shti burë. Valla, oj, vishë me që në banes, 5 km e kam vitu. Jasë, përta fliqë dikon gjomaj qesh pe kri në vojen se marua burë. Basë, që mon që të qesh, më ish me bone, të më banë e hëzdi. Po shë! Po dhe ju! Po shkaj bre se me të jem një t'i bërë këtë shka, ka më di shka këm hamër burë. Po kje e burë, zna, kje të punë burë? Kesh për... Zarë në e kofrëm ka më zarë burë marova. A ti, a po të këm në këj punë? Po, po ta! A të vinë ujë? Jo, për ujë s'ko dërë, sa petë ka më bërë, më se më marak se. Po shkaj një për daki ka burë. Ane, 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 ane. Shefu! Shef! Po dhe ju! Ka bo bre! A petëm kopi borë ki borë. Marë hëva shefi borë ki borë, shë zrutin, a petë po du me shku. Ja vete, a e orë me punua, e me baj gore, e me nejt vëtësi. Spa kam zore burë, a ta shenë patrolla. Po ju a burë, po që të vijet të dorë, të këki me minuta, në këki ka dy ure me nejt në bërë vëtësia. Valoj, s'kam të në borë, në shë smoj.
Që kejtën për unë këndur djetëti, në zdo minutë në vecej, në vecej. Jo, për burë, hajë borë, për përna. Unë e kësëm të mësu ujë që të e kryu në vujë, dhe. I në mësu ujë në kësë, shkuva në vecej, shkuva në vecej. Valla, hisë s'pa besej që i të kryu në vujë, vlad. S'pa besena? Jo, për pa s'pa besej që i të kryu në vujë. Qeshe, se s'pa besen, mërë e rëfresh o të sëvët i të ki. A mund të më bje këtu, ha? Hup, zëvët i qafën të atëherë, hup i këtu ujë. Hup, shëma, ik i pa është tilës, hup. Hup, shka me që tokë, ku shka prunë. Hup i këtu ujë. Pur, pur, zëvë. E, që shtë kur të punesh me shqiptarë, edhe në ujën kur të krysh dhëtë mjavë ka zëvë. Minuta që ti hupin.